Rionvilia i thotë se një nga punët më të mëdha që ai ka bërë në këto vite që ka drejtuar Tiranën, është krijimi shumë shkollave dhe kopshteve cilësore. Sipas tij, fal punës së bërë në çdo lagje ka shkolla dhe kopshte të mira, por vetë ai djalin e tij nuk e çon në asnjë institucion arsimor shtetror. Ai ka zgjedhur që fëmia e tij të shkojë në një kopësht privat ku tarifa është më shumë se 6000 euro në vit. Bëhet fjalë për Montessori Tirana, që ndodhet pranë liçenit të thatë, aty ku me shumë mundësi shkojnë edhe shumë fëmijë të personave të shtresës së lalit, pra oligarkë që funksionojnë me qoka. Siç edhe e tham, tarifa vjetore është 6100 euro, por nëse ka të përfshirë transportin, shkon edhe më shumë. Megjithatë, për Lali Lekun, kaq para nuk janë asgjë. Madje është 1% e ulët nëse firmos një leje ndërtimi. Por kaq para janë goxha për shumë familje shqiptare që jetojnë me rroga, rastin më të mirë mesatare në Tiranë. Me krat leta, mos u lodhi.